Ministria e Transportit rriqet nga vendimi për të dhënë me koncension kolaudimin e mjeteve frigoriferike. Ministri Sokol Dervishaj ka miratuar urdhrin për shfuqizimin e tij. Ky vendim erdhi pas një presioni të fortë nga ana e bizneseve të fushës, të cilët argumentuan se një koncesion i tillë jo vetëm që nuk ekziston asnjë vend tjetër, por mbi të gjitha do të rriste kostot në treg. Kjo kosto, e cila në total për llogaritë të jetë diku te 4-5 milionë euro, nuk do të bënde gjë tjetër, veç se do të rriste koston e produkteve ushqimore vendase, duke i bërë më të shtrejta për konsumatorin vendas dhe duke e bërë industrinë vendase më pak konkurruese përkundrejt produkteve të importit. Koncesioni në fjalë parashikonte që të gjithë kamionët frigoriferik që transportojnë produkte ushqimore brenda vendit të kolaudoheshin në një pikë të vetme në të gjithë Shqipërinë. Siguria e transportit të produkteve vendase është detyrë, obligim dhe realizohet ditë për ditë nga AKU-ja, e cila kontrollon temperaturën dhe mjetet gjatë transportit. Kjo mas nuk bënde gjë tjetër, veç se rriste koston e subjekteve përpunus ushqimor me një vlerë që varionte në 300 deri në 600 euro për makinë. Qeveria është në valën e dhënjes me koncension të njësër shërbimesh, por në fakt deri më sot nuk ka një analizë konkrete të kostove dhe përfitimeve që vijnë prej tyre.